Një augur të mirë për demokratët që prej më shumë se një viti po kalon një periudhë të vështirë e cilëson Enkelejda Libeaj vendimin e gjykatës së apelit. Përmes një statusi në Facebook, Libeaj thotë se kjo është dita kur të gjithë demokratët duhet të jenë më të bashkuar se kur për të përballur me regjimin e Edi Ramës dhe të lënë më njanë grindjet e mosmarrveshjet të shkaktuara nga mentaliteti vjetruar i politikës shqiptare. Duke i paraprirë regjistrimit në KQZ, Libeaj fton të gjithë demokratët të jenë bashkë në përballjen e 14 majit. Me kandidatët më të mirë që nuk vendosin interesin personal të askujt mbi interesin e demokratëve, shkruan ai. Sa kaq për kreun e Partisë së Lirisë Ilir Meta, vendimi i gjykatës për përkatësinë e vulës së Partisë Demokratike ishte një akt i paralajmëruarje Edi Ramës përmes gjykatës së kapur që nuk e ndryshon dot fatin e tij. Edi Rama, ky frikacak i tmerruar nga zgjedhjet, do të ketë opozitën fitimtare për Ballti më 14 maj. Shumë më të motivuar dhe shumë më të organizuar se kur më parë, shkruan Meta.